se muşe de ti. Tani do të shosh direkt në hotel, ha? E, po bashkë bu, po çaj tu mos e ka nuse, mo, nusja, nusja. U lezoni, mo, u lezoni, si da thonë, mo, burej. Shimu ku po kjo si serios, mo. Kjo që deri dje qante për shoqen e saj. E, bro, e, sa e madhe, mo. Si dreshim, mo, u zun dy shoqe për suratin e këti. E, pra, për këtë me, e, kjo me kjo që kër ishte kalamoki, kër ishte kalamoki, shkosh i patalona shtrem tuaj, apo të se qko mi fasulle këtu ke parë, oke? O, plak, kur shof të ta shpresën. Kush shpresa? Pse se ti u kush shpresa? E, po, mos jeni nafta shqe, po. Shpresa nuk kush shpresa. E, po, Amando se solëm dasmë dhe këtu pa që dherë mos ma prishit të ashtim funo. E, po, mirë të ashtim se s'po përtasim o bëri dhe o. Po, shumë se do në api nusja, do në andani nga nusja të ndit në tasmë. E, sha, ta mori me mëndje në Osman, taga ty. E, po, kur bojën e ky, kur bojën e ky, si kur nuk kërce me ky që u shkëllyt, u kërce aty me vjerin, aty me vjerin. Kush e vjeri, pëse se di u, kush e vjeri? Jo, me joj, sekund, aty të kërcu me vjerin, tu, kena bo foto, kena bo foto e në video, kena me i postu nesër, gjitha. Shumë të fatë, mos për me në emra, më bure. Ore, ore, mbari mënd, kur i shponim goma dhe bicikletës, ati vjerin. Sa që me kemi pasë? E, po, kjo, po, pali gjitha. E, po ti tani, po ti tani se nga spotot më, dha. Se nga spotot më, se ja ke marrë gocën për gru, do t'i thuash... O babi! O babi! O babi! Kush babi? Kush babi? Ore, na fliqët fare, po ku pitu? Kush babi? Ta ishi të gjoj që... Daj, leqi, pritir... Qoja orkestrës tomë. Se ne nuk jemi amatora me përmëndim, rra. Po, bro, si jemi amatorë, si puna jote, ne i që vajte për të bërë qiqin banjo edhe le derën e hapur. Edhe t'kapi vjera. Kapi vjera, të përsa. Kush vjera, pëse di u kush vjera, kush vjera. E, i sekon, e. Mos bërtisim u përzani. Mos gjeti belaje. Mos ma merë për tërës, po kjo vjera jote o shumë e miro. Po, për zote. Po, për zote. A e di nusja jote që ne kur ishim të vejgjel? Unë lezër. Kur ishim të vejgjel, bënim si kur rëzoheshim shu që të qikoni po shfustanit. Kush e smush? Jo, me jo. E, jo, plak, i sekund. E, po ty tashës do të stojnë dasë, plak, vaj. Do martohesht, do martohesht. Do i sekund do plak, po ato gocat që ke pas fiksim, ti pse si ke tun dasë? Që si ke tun dasë? Po Adela, më burë. E kam seriosisht, po Adela, më burë. Shpusho më burë, e, o. Ku Adela, më burë, që ti i këpushe ato të nafilat ke të tazana, hysa druka hongër këj për Adela, me për zotin, e. Po Ina, e. E mbari më ndinën, hokën e shëmërës, këj bënde kotë si kur, gja nuk e donë të para e si Ja, të majtë të kërë, prim. Kush iku? Po të kërcej, mor, burse po mbret nusja. Ma e tani se kemi tunelin e shkullave. Po let i Nikola. Prito dhe se kemi... Nikola, mi iki, mor, burse. Nikola. Eco, bu tunel. Ma leta shumë. Hajte, leta.